Në dy dimensione, 5 vite midis tokës dhe qiellit, në nëstime. Një ditë që përveç se një datë hidhërimi është një portë. Një hapësirë midis dy botëve, ku koha ndalet dhe zemra flet pëzë. 5 vite më parë qielli mori një frymë më shumë dhe toka humbi një nënë, që atëherë jetoj me gjysmën e trupit në dritë dhe gjysmën në malë. Nuk të kërkoj më të kthesh, të kërkoj të më mësosh si të eci midis dy dimensioneve pa u thyer. Nuk këtë përvjetor, nuk sjell vetëm lot, sjell udhëtimin tim dhe emrin tënd, si dritë që nuk shuhet. Në shtëpi jeton të ende aroma e flokëve të tua të bukur. Filshani i kafes rrinte si të shmitar. Dhe ora në mur mendonte se ti do të hyje sërish nga dera që nuk u hap mu. Unë flisja me ajrin e tryrisja emrin tënd pasë se më duke i blasfemi. Ta pranoja heshtjen si përgjigje. Qielli atë vit ishte i padrejt. Më duke i ftoft, si një kish paqirim. Më mësove të jam e fort, por nuk më mësove si jetohet kur nëna bëhet tëllë. Vitit e dy, nuk i flisja më tokës, flisja me qiellin. E kisha mësua se lartësia qiellore nuk është largësi, por një mënyrë tjetër për të qenë pranë. Çdo mbrëmje hapja dritarën, si të hapja një letër. I jetë rinin si pika mbi flet, dhe unë lexoja emrin tënd në heshtje. Je mirë, të pyesja, e ndjen kur të thëras. Era lëviste perden lehtë e mua më dukej si përgjigje. Nga një herë një yll shkëputej dhe binte si lot mbi natë. Unë ndjeja mirë njohje. Vitit të dytë, nuk më vriste më mungesa, më vriste pa dukshmëria. Por ti, më mësove të shoh me shpirt, dhe aty ku syt ndalen, fillon përqafimi. Në vitin e tretë, fillova të dëgjoj ndryshe. Jo më në ëndra, jo më në qiell, por në veten time. Kur fola but me dikë, ishte zëri yt, kur ndihmova dikë. Pa dukur, ishin duart e tua. Kur mbajta lotin për të mos lënduar një zemër tjetër, ishte forca jote që më tregonte. E kuptova se nonat nuk ikin,
ato shpërndahen në gjakun e fëmijëve të tyre. Ti jeton në mënyrën si dua, në mënyrën si lutem, në mënyrën si pres. Viti i tretë nuk ishte më i veshur, me brit madhe lot, kishte rënjë. Katër vite pa ty nën, dhunë u bëra udhëtare e shtigjeve të dhjepisura. Gjita male që më pren frymën, zbrita gremina ku errësira kishte zëstuhit më gjetën pastre. Lumejnë të rëmbirë më tërhoqën si të doja të humbisja në një det pa brigje. Kam pasur net me akull në kraharor, mëngjese me dëbor mbi mendime, ditë kur shiu i trishtimit më lakte deri në palc. Edhe trupi i mu lodh nga pesha e mungesës, edhe zemra ime harroj për një qast si jetohet dhe prap. Diku në thellësi ishte një fije drite, një fjale jotja e thënë fshihej në kujtes, më ngroht si zjarri fshehur. Ti nuk më more dhimbjen, por më mësove ta mbaj. Nuk ma hoqe barën, por mu forquan supet. 4 vite pa ty, le unë jam në këmbë, ndoshta ky quhet bekim i heshtur. 5 vite nënë, koha nuk më tremb. Kam ecur nga përstuhi dhe jam kthyer me flok të lagur, por me shpirt më të kthjellet. Kam ngrir në akull, por mësova se brenda me e rrjedh ende gjak i ngrohtë. Kam rënë dhe prap jam ngritur, si të më shtyje lehtë nga pas me dorën tënde të padukshme. Tani po mësoj diçka të re, të jetoj në 2 dimensione. Një këtu ku frymoj, punoj, lodhem, shërohem, dhe një atje ku ti je dritë pa dhimbje. Nuk të kërkoj më të zbresësh, as nuk dua të ngjitem me ngut, mjafton të dim se ekzistojmë në të njëjtën dashuri. Ti në përjetësi, unë në kohë, dhe mes nesh një orë që quhet shpirt. Nuk jam ajo që urrëzua 5 vite. Më parë, mbi një ditë të ftohtë shkurti. Kam ecur zbathur mbi gur, kam kaluar lumejnë të turmbullt. Kam folur me heshtjen derisa ajo më është bërë mik. Tani e di, ndarja nuk është humbje, është një mënyrë tjetër pranie. Ti nuk je larg, nuk je e padukshme, je me mua në mënyrën si e pres agimin, në mënyrën si mbaj dhimbjen pa zhurmë, në mënyrën si e dua jetën. 5 vite më mësuan se vetën dashuria nuk varroset, ajo ndryshon dimension. Unë jetoj në kohë, ti jeton në përjetësi, dhe mes nesh rrjedhë një dritë që nuk një fund. Nëse një ditë hapat e mi do të lodhen, e di se do t'i gjej sërish sytë e
tu. Ata nuk janë vetëm në ëndrat e mia, por në amshim. Deri atëherë, më shiko të eci. Jam bia jote. Dhe kjo mjafton.